Jo, nuk mburemi mjaftueshëm, do të thoja, nuk duhet lodhemi, edhe nuk duhet kemi turp. Nëse një mburacak cicohet si sikush që nuk ka turp që mburet me diçka, neve duhet të mburemi, sepse Gjergj Kastriot i mbiquajturi Skënderbej, është një nga figurat, po themi, simbol të Europës, të kontinentit ton, është një figurë që na lidh fuqishëm me familjen europiane, cilës neve i përkasim, dhe pavarësisht historisë të trazuar dhe tragjike që ne kemi patur ndër shekuj, asgjë nuk na pengon që figurën e Gjergj Kastrioti ta lartësojmë gjithnjë më shumë. Kur flas për lartësimin e tij, nuk është se nuk është bërë, ëh, sepse kur e them këtë fjalë, unë them nuk duhet ta lëmë me kaq. Po nuk duhet të ndalemi. Nuk duhet të ndalemi, nuk duhet të dalim sepse sakrifica e bërë nga shqiptarët të prirë nga ai, do të thot nga një prijës i zgjedhur me vullnet të lirë ndërmjet gjithë prisve që kishte Shqipëria apo territoret shqiptare të asaj kohe apo arbrore, tregon që ai kishte vlera të rralla, ka ditur të imponohet pa zhurmë, pa dhunë, të jetë i pari ndër të parët. Dhe si i pari ndër të parët, për një çerek shekulli, shqiptarët u bën një gard apo një mur i pakapërcyeshëm për ushtrit osmane, të cilat ishin në portat e Europës. Sakrifica e shqiptarëve me në krye këtë prijës legjendar, natyrisht është ajo pjesë që neve realisht duhet të mburemi. Duhet të mburemi dhe nuk duhet lodhemi në këtë drejtim për t'i dëshmuar Europës që realisht sakrifica jonë nuk shkoi dëm, sepse Europa mbijetoi, ajo që është Europa po themi pati vitet shekujt e shkëlqimit të saj, neve atë shkëlqim që patëm na humbi dhe për 4 shekuj, gati 4 shekuj e gjysmë, neve u zhytëm në një errësirë.